Prezantuesi i njohur kosovar, Alaudin Hamiti, po e shijon në maksimum periudhën pas përfundimit të spektaklit shumë të ndjekur Big Brother VIP Kosova. Pas një sezoni të ngarkuar me emocione, dinamika dhe angazhime të shumta televizive, ai duket se po i kushton më shumë kohë vetes dhe familjes së tij. I njohur për stilin e tij profesional në moderim dhe praninë e vazhdueshme në ekran, Alaudini vazhdon të mbetet shumë aktiv edhe në rrjetet sociale. Në profilin e tij, ai shpesh ndan momente nga rutina e përditshme, projektet profesionale, por edhe copëza të veçanta nga jeta private, të cilat rrallëherë i ekspozon publikisht. Së fundmi, prezantuesi ka emocionuar ndjekësit me një Instastory të veçantë, ku shfaqet pranë vajzës së tij të vetme, Even. Videoja e publikuar ka tërhequr menjëherë vëmendjen e fansave, pasi Alaudini njihet si një personazh që preferon ta mbajë jetën familjare larg vëmendjes mediatike. Pikërisht për këtë arsye, çdo postim ku ai shfaq familjen apo momentet me vajzën e tij komentohet dhe pëlqejet shumë nga ndjekësit. Në videon e ndarë, shihej një moment i ngrohtë dhe plot dashuri mes babait dhe vajzës, duke reflektuar raportin e afërt që ata kanë me njëri tjetrin. Fansat nuk kanë kursyer komentet pozitive, duke e komplimentuar Alaudinin jo vetëm si moderator, por edhe si baba të përkushtuar. Pavarësisht angazhimeve të shumta në televizion dhe projekte të ndryshme mediatike, Alaudin Hamiti vazhdon të mbetet një nga figurat më të dashura dhe më të respektuara të ekranit vendor. Karizma, profesionalizmi dhe mënyra e tij e komunikimit e kanë bërë atë ndër moderatorët më të pëlqyer nga publiku shqiptar ndër vite. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova. Që e gjeni në bio, mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.